Të nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi tek zhvillimet e fundit sa I përket edhe kronikës. Do të jemi në komunikim drejt për drejt me Skype me gazetarin Julian Kasapi. Mirëmbrëma, faleminderit për kohën, Juli. Mirëmbrëma, faleminderit ju. Ka qenë një ditë e ngarkuar për ju, sepse si rrjedhuje e ngjarjes së ditës së djeshme ndodhur në Vermosh, ku si pasoi është I gjendur pra I rrëzuar një avion I paqartë rrëzimi I tij dhe doja në fakt të diskutonim pak dhe të ndaleshim pikërisht këtu. Në bazë edhe të kërkimeve tuaja, raportimeve tuaja apo edhe atë çfarë keni mundur të kqyrni në vend ngjarje, cilat janë ndryshimet e para kujt I përket ky avion, cili mund të ishte destinacioni I tij kryesor sepse ka ndryshime që mund të jetë edhe kryesisht për lëndë narkotike. Po është e vërtet, ne mbritëm në Vermosh gjatë mbrëmjes së djeshme, të paktën edhe sipas banorëve të zonës, avioni ishte rrëzuar rreth orës 10:30 mëngjesit, ndërsa tre persona, por personi I tretë paktën sipas edhe konfirmimit policisë është personi I cili ka mbritur për të marrë pasagjerin dhe drejtuesin e mjetit fluturues. Avioni me shumë gjas ka mbritur nga mali I zi, Vermoshi ose fshati Velipoj, I cili quhet aty dhe ku ka rënë pra avioni, është fare pranë ose rreth 800 metra larg me kufirin e malit zi dhe qyteti më I afërt është Podgorica ose edhe Kolashini. Dhe të paktën nga gjitha dyshimet, ky avion ka mbritur pra nga mali I zi, aty është një lugin, e cila me sa duket është përdorur dhe nga mjeti fluturues, pasi duhet kuptojmë që ky lloj mjeti është shumë I lehtë dhe nuk arrin të fluturojë në lartësi shumë të madhe. Ndoshta kjo shpjegohet edhe me faktin se si mund të ketë mundur të shpëtojë dhe radarëve, megjithatë është kërkuar dhe nga autoriteti I aviacionit civil një përgjigje zyrtare mbi hyrjen e këtij avioni, por ende nuk e kemi një të tillë. Pasi ka hyrë avioni, ka qëndruar për rreth 30 minuta në pjesën jugore, në skajin jugor, pra fare pranë me kufirin, dhe në momentin që ka hyrë, kjo është sipas dëshmive të banorëve, pra që e kanë parë këtë mjet fluturues, ka tentuar të ulet dhe me sa duket njëra ose elika ka psuar defekt dhe ka mbetur pra pikërisht në atë fushën aty e cila duke dhe nga pamjet. Julian, theksojmë dhe diçka, thuhet se ky avion I vogël është I ndërtuar në mënyrë artizanale. Ekziston mundësia kjo ndoshta pikërisht fakti që është në mënyrë artizanale tjetë edhe dyshimi për që është I paregjistruar dhe më pas dyshimi I itinerarit të ti? Nuk besoj se është një avion I ndërtuar në mënyrë artizanale, kjo për vetë faktin se nga ana e policisë Shkodrës, por edhe një ekspert I cili ka qenë atje, pra kanë bërë të mundur identifikimin, kemi të bëjmë një avion të tipit ICP, të pak të është një avion I tipit ICP, markë italiane, e cila, pra markë italiane dhe avion super I lehtë, si që quhet në gjuhën teknike, dhe e veçanta e këtij avioni është se me njëherë pasi ai është rrëzuar, dy personat janë kujdesur që të heqin çdo shenjë identifikuese të avionit. Çfarë nënkuptoj me këtë? Ideja është që avioni ka një shenjë dalluese në bishtin e tij dhe dy personat, të cilët kanë qenë aty në vend ngjarje, pra pasagjeri dhe drejtuesi I mjetit, e kanë hequr këtë shenjë identifikuese tek bishti I avionit. Pse mund të bëhe ky veprim, Julian? Sa I përket arsyeve pse, sigurisht që mendja të shkon edhe tek vite të tjera, si që kemi vitin 2014, ku në plazhin e Divjakës u rrëzua një avion tip Piper, me një drejtues, me një pilot italian, dhe sigurisht që në atë kohë policia arriti të sekuestroj lëndë narkotike, kanabis sativa. Por kësaj here, me sa duket, nuk mund të them konkretisht që ka pasur drogë, por mund të them se mënyra se si dy personat pra janë kujdesur që të heqin çdo lloj gjurmë nga mjeti fluturues, të mos lejojnë
asnjë prej banorëve të fshatit të afrohet. Madje njëri prej tyre është kërcënuar në një farë mënyrë dhe i kanë thënë që të largohet me një herë. Ai ka pretenduar ose ka kujtuar se bëi fjalë për policinë, ndaj dhe është larguar, por me sa duket dy personat kanë pasur gjithë kohën e mundshme jo vetëm për të nxjerr lëndën narkotike, pra nëse kemi të bëjmë nëse kemi të bëjmë me lëndë narkotike, por edhe të heqin çdo gjurmë nga mjeti fluturues. Dhe të gjitha dyshimet, kjo shpjegohet me faktin e mbërritjes së ekspertëve edhe nga Tirana, pra gjatë ditës gjatë mbrëmjes së djeshme në Vermosh, por... Pa kaluar më tej, Julian, ndalemi pak, ju thoni që pa tjetër, me gjitha veprimet që kanë bërë dy personat cilët kanë qënë pra në këtë avion të vogël, kanë patur kohë mjaftueshëm edhe për shkak të terrenit malore dhe një zonë e cila nuk është se frekuentohet shumë edhe nga forcat policisë. Çështja është që është diskutuar gjatë këtyre orëve, në fakt 24 orëve, që është një avion me kapacitet vogël dhe ndonjëherë e pamundson mbajtjen e sasive të konsiderueshme, po themi të peshave, për shkak edhe të madhësisë që ka. Aq sa e pamundson dhe vështirëson edhe prezencën e dy personave. Nëse themi që kanë patur kohë këta dy persona për shkarkuar, nëse gjithnjë dyshimet janë lëndën narkotike, sa mund tjetë kapaciteti mbajtës një lëndë narkotike në këtë avion? Nëse bëjmë fjalë për kapacitetin e avionit, avioni mund mbante maksimalisht deri në 200 kg. Pra, nëse llogarisim dy persona, me peshë mesatare 75 ose 80 kg, atëherë ky avion mund mbante nga 30 deri në 50 kg. Pastaj varet nga lloji i lëndës narkotike, pra nëse kemi të bëjmë me lëndë narkotike hashash, sigurisht që deri në 50 kg nuk është se janë shumë, por nëse kemi të bëjmë fjalë ose nëse kemi lëndë narkotike të tjera, si tipit kokainë, atëherë sigurisht që ky lloj operacioni është mjaft fitimprurës për grupet kriminale. Megjithatë, ekzistenca e një avioni i cili hyn pa u diktuar në territorin e Republikës së Shqipërisë, i cili ulet në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe përzihet një nga zonat e cila thuaj se nuk ka fare kontroll të policisë, paktën në atë zonë, sepse fare pranë është dhe është dhe pjesa ku është kufiri. Pra, me gjitha të, jo se nuk ka kontrol të plot policisë, por është një zonë e cila nuk ka dhe mjaft banorë. Duhet kuptojmë që ajo është zonë që nuk ka shumë shtëpi, nuk ka shumë ndërtesa, dhe fakti që këta persona nuk lejojnë askënd të afrohet, dhe ka dhe një person të tret me një automjet, pra bëhet fjalë për një person të tret i cili ka qenë aty me një automjet, dhe fakti që heqin çdo gjurmë nga avioni, kjo të bën të lë të dyshosh pra se kemi të bëjmë me një veprimtari të palishme, sepse një person ose një turist i cili ka defekte të automjetit ti, qoftë ky automjet ose automjet fluturues ose edhe automjet makina, atëherë e vetmja gjë që të shkon mendje është që të lajmërosh policinë ose banorët e zonës për të dhënë një ndihmë, por diçka e tillë nuk është bërë nga këta persona, kanë qenë prani edhe të një automjeti, pra tjetër tip forestrad, i cili pra ka qenë mirëmenduar gjithë plani. Ka qenë mirëmenduar plus që ka pasur dhe kohë të mjaftueshme, sepse Mirë, me sa duket kemi një shkëputje për shkak të linjës së internetit. Dhe pa mundësën, okej, jemi sërish, Julian. Pra, që është dhe mjaft e mirë menduar, që policia të shkoj deri në atë zonë, duan mesatarisht më shumë se 60 minuta, pra më shumë se një orë, dhe diçka e tillë është shfrytzuar më së miri nga këta persona. E qartë. Mirë, përveç faktit planit që kanë menduar këta persona dhe gjithnjë ngre dyshime nëse i referohet pikërisht lëndëve narkotike, të paktën edhe nga informacionet po shoftë edhe nga kolegë të kronikës, ju e dini më së miri se si funksionon faza edhe e prodhimit apo mbledhjes apo korrjes lëndëve narkotike. Thuhet që tani është sezoni ku korret bima kanabis sativa, si rrjedhoi nuk janë të paprecedent pra të rastësishëm këto fenomene. Çështja është,
Përveç se nuk është kapur nga radarët në Shqipëri dhe nuk ka patur një njoftim edhe tek aviacioni, autoritetet aviacionit civil, gjithnjë dyshimi është që mund të vinë nga mali i zi. Sa mundësi ka që edhe institucionet në mal të zi të jenë informuar për lëvizjen e këtij avionit vogël? Sa i përket lëvizjeve të avionit vogël, faktikisht autoritetet shqiptare kanë kërkuar dhe në Kosovë. Por duhet kuptojmë dhe historikun e lëvizjeve të transportit ose transportit lëndëve narkotike nga Shqipëria për në Malizi, apo dhe nga Malizi drejtë Shqipërisë që më pas përfundojnë dhe në Kosovë. Me gjitha të, mendoj se kjo lëvizje, këti avioni, sigurisht nuk mund tjetë diktuar as nga autoritetet e Malizi, pasi me sa duket, personat cilët pra kanë bërt mundur futjen e këti mjeti fluturues në teritorin e Republikës Shqipërisë kanë qenë shumë pranë kufirit, që kanë nënkupton se ata kanë mirëmenduar dhe karburantin pra, karburantin i cili shërben për lëvizjen e këti mjeti. Ata kanë mirëmenduar një lëvizje tepër të shkurtër, pra për gati rreth 1 kilometër dhe sigurisht edhe në kraun e malit zi duhet t'jetë bërë fare pran kufirit me Shqipërinë, pasi duke menduar sasinë e karburantit, por edhe sasinë të lëndës narkotike, pra nëse do të vërtetohet se ky avion pra ka shërbyer pikërisht për lëndë narkotike, atëherë është mirë menduar gjithçka që të bëhet një lëvizje për gati 1 kilometër, pra mbi ajrore, ose 800 metra mbi ajrore, dhe gjithçka do ishte e mbyllur me sukses. Por me sa duket, fillimisht ulja, pra mbërritja në Shqipëri dhe ulja e këti mjeti fluturues nuk ka shkuar aq mirë, kjo edhe për shkak ndoshta të terrenit, nuk kemi të bëjmë me një pist, por kemi të bëjmë me disa lëndina aty të cilat tashmë kanë filluar të shërbejnë dhe si pista, pra, do më thënë, tashmë në Shqipëri po gjendet gjdo loj mënyre, ose të pakën narkotrafikantët, po i shojnë gjdo pjesë teritorit si pista të mundshme për të ullur avion tjilë. Duhet kuptojmë nga ana tjetër që ky loj avioni është më i vogli që ka hyrë ndonjëherë në Shqipëri, pra, përsa i përket avionve të cilët janë përdorur për trafikim të lëndëve narkotike. Avioni është shumë i vogël dhe pesha që do të mbante sigurisht mund varion dhe 30-50 kg, por që në rastet më parshme janë përdorur avion si që ishte rasti i reformatos, pra në vitin 2010, janë përdorur avion disi më të mëdhenja, por edhe ata kanë dështuar, edhe rasti i vitit 2014 ka dështuar kur po e njëjta histori me këtë teren, i cili nuk është ideali pra për të ngritur dhe për të ullur, ka mësuar avari ose defekte teknike, si që janë rrotat apo dhe elika. Në rastin e këti avioni, dëmtimi kryesor ka qenë tek elika, pasi ajo është thyer. E qartë, ndërkohë, Julian, ditën e djeshme nuk ka qenë vetëm një ngjarje që ngre dyshimet forta nëse ka lidhje me lëndët narkotike në vend apo jo. Një tjetër ngjarje ka ndodhur edhe në pasdite, pikërisht në qytetin Elbasanit, në fakt një qytet i nxehtë për nga ngjarjet kriminale, shpeshherë është e pamundur të gjendet qetësia aty, si rrjedhoi e përplasjes dhe të shtonave me armë, kanë mbetur të vrarë dy persona, pikërisht Ardian Çollaku dhe Lulzim Bitri. Thuhet se kjo është bërë qoftë edhe për motive hakmarrje, por edhe për shkak të implikimit të tyre në rekorde kriminale, kryesisht trafikimit të lëndëve narkotike. Sa lidhje ka kjo vrasje e dyfisht në mbrëmjen e kaluar me ngjarjet të mëparshme, sipas edhe informacionet që keni? Po të shohim me vëmendje vendin se ku ka ndodhur ngjarja e rëndë, vrasja e dyfisht, jemi fare pranë një karburanti. Po. Në dhjetor të vitit 2018, pak metra më tutje, rreth 20 metra ku ka ndodhur vrasja e djeshme, ka ndodhur dhe një ngjarje tjetër e rëndë ku humbën jetën 3 persona. Bëj fjalë për Endrita Libein, Arben Dylgjerin dhe një shtetas turk. Dhe hetuesit ndoshta ose të paktën janë përqendruar kryesisht te kjo ngjarje, pasi dyshoj se në atë kohë Bitri pra ishte vëllai i tij, shërbente si personi i cili vëzhgonte lëvizjet e viktimave.
Gjithë, edhe ngjarja e edhe vrasja e Çollakut lidhet me një tjetër ngjarje të majit ku mbeti vrarë Everest Saka, por edhe në këtë rast Çollaku dyshoi se shërbente si si personi i cili vëzhgonte lëvizjet e Everest Sakës. Megjithatë, duhet të kuptojmë që Elbasani është më shumë më i koklavitur se ç paraqitet, mendon se më parë ka pasur dy grupe kriminale, tashmë me sa duket këto grupe kriminale janë shtuar dhe kemi të bëjmë me katër ose ndoshta më shumë në qytetin e Elbasanit. Ajo që duhet theksuar është se që prej vitit 2017 në qytetin e Elbasanit, në atë kohë ish ministri i brendshëm, në atë kohë ka qenë zoti Xhafa, u paraqit një strukturë e re për t'i dhënë goditje krimit të organizuar. Por, që për vitit 2017. Mbeti në tentativë. Deri më sot, më 2021-in, kjo strukturë e re nuk po funksionon. Kemi çdo dy vite ndryshim strukturave, nuk ka asnjë analizë, kemi ndryshim kryesisht të drejtorëve, riciklime të drejtuesve të policisë e Elbasanit, por që nga ana tjetër krimi organizuar po shkon më tutje. Pra, krimi organizuar nuk ka agendën e policisë shqiptare, ka agendën e tij dhe sa herë kur bëhet fjalë për ngjarje ose për vrasje të tilla, gjithmonë mbetet mjeti i djegur, pra i që sekuestrohet dhe asnjëherë hetime për përfshirjen e këtyre personave në krime të tjera, ndonë se ka shumë, Çfarë pamundson, Julian, çfarë pamundson bërjen e një analize nga ana e strukturave të policisë Elbasanit, apo identifikimi, gjurmimi, sako këta individ jetojnë po në atë qytet, kryen aktivitetin e tyre kriminal në atë qytet, madje vrasin në mes të ditës në mbrëmje, pra në çdo orë, qoftë i populluar qyteti apo jo. Çfarë pamundson policinë e Elbasanit, edhe pse ka patur rokad ndryshimesh, të arrit të identifikohet dhe të vërë për para përgjësis dhe drejtsis këta individ? Po, për shkak të përfshirje se emrave dhe ngjarje tjera kriminale, ose pak të nashtu dyshohet nga policia, sërish që historia bëhet me vështirë, sepse nuk kemi një këputje të zinxhirit, ose nuk kemi një zbardje në njërës ngjarje e cila mund të pasoj dhe mund të nxjerrë të dhëna për ngjarje tjera. Unë personalisht, si gazetar të rreni, nuk mbaj mend të ketë zbardhje të një ngjarje kriminale, nga fillimi, nga gërma A dhe deri në gërmën Z. Dhe kjo ngjarje kriminale mund të pasjellë dhe zbardhjen e ngjarjeve tjera. Ne gjithmonë kemi lajme nga qyteti i Elbasanit që vriten persona me precedent kriminal dhe mendoj se kjo historia e precedentit kriminal mendoj se nuk duhet përdoret më nga policia, sepse kjo nuk zhbën hetimin që duhet bëj policia për zbardhjen e një ngjarje dhe sjell gjithmonë këtë historinë që kam pasur precedent kriminal, por nëse kam pasur precedent kriminal, atëherë ndoshta është pak më i lehtë hetimi për të shkuar deri në zbardhjen e ngjarjes. Por qyteti i Elbasanit ka një tjetër veçori, e cila veç dy grupeve të mëdha kriminale të cilat kanë ekzistuar historikisht në qytetin e Elbasanit, me sa duket krijimi i grupeve të reja, kryesisht të cilat merren me trafikimin e lëndëve narkotike, pra kemi të bëjmë gjithmonë me trafikim lëndësh narkotike, jo vetëm ashash, por heroin dhe kokain, dhe tashmë Shqipëria duket se po bëhet dhe si një linje e hyrjes tonelatave të kokainës, kemi rastin e portit Durrësit, sigurisht ka si edhe përplasjet më të mëdha, dhe përplasjet më të mëdha janë për këtë treg, për zaptimin e këtij tregu, dhe këto përplasje nuk janë më mes dy grupeve të mëdha, por janë mes më shumë grupeve. Në qartë. Mirë, Julian, janë pikërisht këto dy ngjarje të ndodhura ditën e djeshme, ajo e Vermoshit ku u rrëzua një avion i vogël dhe dyshimet kryesore janë për lëndë narkotike, si dhe ngjarja e në mbrëmje në Elbasan, pikërisht ato që morën spunto për të fikur kandilin e Ardi Veliut, po perifrazoj këtu edhe pak ministrin Çuçi, i cili tha do të shkarkohet kur t'i fiket kandili. Janë pikërisht këto dy ngjarje të cilat kanë mbushur kupën sa e bën të shkarkohet apo më pas të dorëhiqet
Mendoj se shkarkimi i drejtorit përgjithshëm policisë shtetit nuk vjen vetëm për shkak të ngjarjeve të cilat ndodhin, ëh, por mendoj se vjen edhe si shkak e një fryme në policinë e shtetit, e cila më sa duket nuk është se ndryshoi nga fryma që kanë pasur edhe drejtorë të tjerë të përgjithshëm në policinë e shtetit, ashtu si dhe Ardi Veliu. Rikujtojmë jo vetëm një ngjarje, nuk janë vetëm dy ngjarje, janë një seri ngjarjesh të cilat gjithmonë rikujtojmë edhe një herë ngjarjen e rënd ku mbeti i vrarë nën komisari Hoxha. Janë një seri ngjarjesh të cilat nuk nxjerrin vetëm pa hetimin e policisë shtetit, por ndonjëherë dhe se si duhet veprojë policia shtetit. Pra, kemi ngjarje në rastin e nën komisarit Hoxha, një ngjarje për të shkuar në një parcel kanabisi tre persona të veshur civil. Pra, kjo është mënyra e të vepruarit policisë shtetit se si duhet jetë. Më pas kemi ngjarje kriminale të cilat përfundojnë me historinë janë persona me precedent kriminal. Dhe këtu më rikthehet në kujtesë dhe fjalia e kryeministrit Rama, i cili thoshte të hanë kokat e tyre, po kjo nuk është e vërtetë sepse nuk mendoj se kjo është zgjidhja, pra që të hanë kokat e tyre, sepse imagjinoni impaktin që lën ngjarje të tilla me vrasje dy fishta, tre fishta në qytetin e Elbasanit tek qytetarët e Elbasanit dhe më pas vim tek trafikimi i kanabisit apo dhe kultivimi i kanabisit. Ndonë se është thënë që Shqipëria ka dalë nga harta, Shqipëria nuk ka më kanabis, sepse ne të vetme gjë që prodhojmë është kanabisi. Sigurisht kemi edhe këto raste të tilla që në Shqipëri jo vetëm që ka kanabis, por në Shqipëri vjen e njëjta histori si në vitin 2014, pra që kanabisi mund të ngrihet sërish dhe me avion dhe shteti shqiptar nuk di asgjë. Mos flasim më pas për shifra të cilat nuk komunikohen, prezentacione të cilat asgjësohen dhe nuk sillen më në komunikatet e policisë shtetit, ashtu edhe për ngjarje shumë ngjarje të tjera, por edhe kjo e kanabisit sigurisht është një plagë e hapur tek policia e shtetit. Së bashku me të gjitha ngjarjet e tjera, të cilat në thelb kanë po të njëjtën policinë e shtetit. Largimi i Ardi Veliut do të japi një mundësi qoftë edhe drejtuesit të ri, kushdo qoftë ai, që të çojë në vend atë çfarë u krijua dhe u quajt forca e ligjit duke tentuar të sulmojnë dhe të godasin pikërisht këto grupe kriminale në mënyrë që të risjellin në vend edhe sigurinë dhe rendin edhe për qytetarët e tjerë. Po, forca e ligjit është një ndër ato dështimet, pak të në mendimin tim, sepse operacioni forca e ligjit u ngrit si që bën homologët italian, të ndjekjes së paras, ose të sekuestrimit të aseteve kriminale, edhe këtu u tentua të bëjë diçka e tillë, por në përfundim cila ishte analiza pra për operacionin në forca e ligjit, ku edhe në sekuestrimin e parë që forca e ligjit bëri, gjykata vendosi që të asetet të t'i ktheheshin pra pronarit ligjshëm. Pra edhe në një tentativë për të bërë diçka për të sekuestruar pronat e krimit të organizuar, siç pretendon policia, nuk arrit merreshin aq shumë prova sa për të bindur gjykatë. Pra nuk kishim asnjë analizë për OFL. Unë mendoj se të paktën tashmë policisë si nevojitet jo vetëm ndryshimi i emrave, pra i drejtorëve në policinë e shtetit, por mendoj se ka nevojë për një ristrukturim tërësor. Jo vetëm të mendoj për projekte të tilla si policimi në komunitet ose projekte suedeze, por të mendoj se çfarë duhet bërë më shumë për të goditur krimin e organizuar, sepse është gjithmonë ai që ka impaktin më negativ në shoqërinë shqiptare. Mendoj dhe për këtë mendoj se nuk do të duhesh, unë kam thënë një studio tjetër që nuk do të duhet të presim më 100 ditëshin dhe ashtu ndodhi me të vërtetë, por tashmë policia pra ka nevojë për një tjetër frymë dhe për një tjetër mentalitet të të bërit ose të të bërit hetime ose për të goditur kriminalitetin.
Julian, falenderoj shumë për gjithë çfarë kemi diskutuar së bashku. Të uroj punë të mbarë në vazhdim dhe shpresoj që në bisedat e tjera të kemi rezultate edhe pikërisht në këtë aspekt. Faleminderit ju.